Territori i shqiptar për ditën e premte e parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm, me rreshi shiu dhe vranësira kalimtar që të përshkojnë të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 5 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 18 gradë Celsius. Era do të fryme një shpejtësi mesatare 1-8 metër për sekundë në drejtimin jugor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 3 ball. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër, 12 deri në 15 gradë Celsius. Kukës, 5 deri në 6 gradë. Peshkopi, 8 deri në 11 gradë. Tiranë, 10 deri në 15 gradë. Durrës, 13 deri në 16 gradë. Kavaj, 14 deri në 16 gradë. Elbasan, 9 deri në 16 gradë. Berat, 9 deri në 16 gradë. Korç, 5 deri në 9 gradë. Vlorë, 13 deri në 18 gradë. Gjirokastër, 8 deri në 14 gradë. Sarandë, 9 deri në 10 gradë Celsius.